Mesazhet që jepen nëpërmjet protestave dhe mbi të gjitha duhet të një kulturë e veçantë që të arrijmë të kuptojmë edhe ne dhe elaborimin që ne bëjmë mediatikisht. Që ne kemi bërë protesta shumë të mëdha. Klevisi ka organizuar shumë protesta te Unaza e Re, sot që më bë rruga. Ne të tjerë kemi marrë shumë pjesë në organizimin e protestave të mëdha që u bënin bashkarisht të gjithë. Ne kanë qenë protesta të mëdha, me të vërtetë që ishin protesta që kishin masivitet dhe kjo nuk thuhet thjesht për të bërë një diskurs politik. Por kam pas një element shumë të rëndësishëm, që unë e prega pak në fillim, po kush është elementi më i rëndësishëm? Elementi më i rëndësishëm, sepse përveç ne që jemi marrë nga organizimi vendi i protestës, ka një rëndësi shumë të madhe. Protestat që ne bënim përpara na mbështesin shumë kryeqyteti, na mbështesin shumë Tirana. Ti e shef që nuk po e mbështet më Tirana protestën? Unë nuk dua, sepse normalisht kemi edhe një ritëm emisioni, kur bëni pyetjet ju normalisht do i themi ato gjëra, por unë po them që protestat më të mëdha po japin konstatim. Dhe fakte pas të tjera. Por protestat më të mëdha që ne kemi bërë na kanë mbështetur jashtëzakonisht Tirana. Tirana është lokomotiva më e madhe, si sa duash ti nga qytetet e tjera, por të mbështetë kryeqytetin, sepse mesazhi që jep nëpërmjet mbështetjes kryeqytetit është dhe mesazh politik. Ti mund të fitosh zgjedhjet kundra Ramës në të gjitha bashkitë e vendit, po fitove zgjedhjet në Tiranë, ti ke fituar në përgjithësi parlamentare. Po, e qartë drejt. Pra, sepse Tirana jep mesazh politik. Dhe unë ajo që besoj, nuk është që pritet si erdhi Tirana këtyre tash dhe do pritet nesër pas kur bëjmë protestën do na vjen neve. Kjo është një çështje për të vënë për të menduar që si do bëjmë ne që këta njerëz që këtu është shtresa më e madhe gri të na mbështesin. Të na mbështesin. Kjo është një kryesor, sepse do ketë protesta të tjera. Edhe çështja që ka PD-ja sot probleme që ne na ndajmë njëri tjetrin që ne do të zgjidhim, do zgjidhen. Pavarësisht halli me Madi Ramës ka gjetur ne mos të zgjidhim. Po do zgjidhen. Dhe në fund e rëndësishme është që çfarë do lloj proteste që të bëhet. Thelbi është që post mbështeti shtresa gri, post mbështetën qytetarët të thjeshtë, post sepse anëtarët e partisë shkojnë deri diku. Është qartë. Deri aq sa ç'është punësia. Ore, po te ka tiem protesta që të shkojnë për te militantë. Ka anëtar partie, po të marr shefin unë ty që janë aktiv. Po. Po është se mund të jenë shumë. Po te ka 700 mijë vota. Dhe çfarë do të bëjë? Jo po doja, jo gjithë opozita bashkë. Ore, po më 621 çajizin, 620 mijë, po maksimalizimi mund shkojë më shumë. Po te ka vota shumë. Pra, ç'a ndodh? Gjithë mundësia është një protestë e fortë që do bëhet apo mund të bëhet në të ardhmen, duhet që qëllimi kryesor të ketë maksimalizimin e shtresës gri qytetarëve të cilët e mbështesin të protestë. Se këta janë votuesit tu, nuk mund të jenë anëtar partisë tënde. Po janë votues, votojnë ndjenjë. Mbi të gjitha mendoj që dëgjoj, brenda opozitës ka shumë figura të pasura, të dyja krahët, edhe nga të dyja grupimet. Njerëz të cilët nuk kanë asnjë të shkuar politike ngarkesa apo ngarkesa negative, të shkuar. E kuptova. Është shumë e rëndësishme kjo, ora jemi në 2023-shën. Njerëzit nuk shohin dot ti ke një, nuk i shohin disa figura dot me sy. Klevisi apo shumë tjerë që mund të jenë atje. Këtej nga ana jon ka shumë tjerë. Ja njerëz që të thuash është e vështirë në një arenë politike që është shumë e acaruar apo ka njerëz që i mbështesin, sepse politikanët e karrierës janë njerëz që kanë edhe mbështetje të madhe financiare nga njerëz tjerë. Dhe shumë e vështirë të japin rrugë shumë njerëzve të ri. Ama sot opozita më shumë se sa kur. Nuk është e vështirë që nëse pas në zgjedhjet e parlamentare të mundësh një forcë, siç është forca Partisë Socialiste. Ka nevojë për figura të reja. Figura të cilat nuk mbartin në histori politike nga mbrapa. Nga mbrapa. Sepse ti kur del, por ne jemi korrupsioni, ne qasim hapur, dalim atje, ai më përmend mua diçka që unë s'kam, do të më ka ndodhur kur isha 5 vjeç. Qytetari, hajde mbushi vendet ti që zotrit, ti që tjetër. Pra, por çfarë ndodh me figura të reja? Me njerëz të ri, ti ke gjithë mundësinë për ta bërë këtë gjë. Po kjo është një hap tjetër, se nuk është sot, nuk mund ta bësh dot sot. Ama unë nuk jam nga ata njerëz që them që çdo protestë që mund të bëhet kundër qeverisë së Edi Ramës është protest pozitive. Pastaj e futemi dot në pjesëve tona të brendshme që marrin secili mendimin e vet. Patjetër që ka pjesë tona, por kjo do trajtohet në momente tjetër. Po.